أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فالندريمت dhe lavdrimet i takojnë Allahut fuqiplot, ndërsa përshëndetjet tona janë për zotrinë e njerëzimit, janë për Muhamedin, familjen, shokët dhe të gjithë ata që e pasojnë atë gjënamshim. Të nderuar vëllezër dhe motra, në ligjëratat e kaluara në fokus kemi patur pjesën e parë të deklaratës islame. Kemi shpjeguar disa nga domethënjet, kushtet, ndarjet dhe gjërat cilat e zhvlefsojnë besimin në një Zot. Dhe siç kemi premtuar me lejen e të madhit Allah, sot do të bëjmë fjalë për pjesën e dytë të kësaj dëshmie, për pjesën e dytë të deklaratës islame, asaj se çfarë nënkuptojmë ne me besimin, dëshmin, deklarimin se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Allahut subhanahu wa ta'ala. Besimi në Muhamedin se rob dhe i dërguar i Allahut nënkupton besimin, respektin, dashurin ndaj tij. Ose më konkretisht, thënë si pas asaj që e ka definuar një grup djetarësh, ta atu hu fi me emar. Respekti ti në atë që ajna urdhëran. Wa tasdiku hu fi me akhbar. Vërtetimi i lajmeve që na i sjell. Wa gjitinabu me neha anhu wazëgjer. Dhe largimi nga ajo që në ka ndaluar dhe në ka tërhekur vrejtjen. Wa en la ju'bedallahu illa bima shara. Dhe që Allahu të mos adhurohet ndryshe vetëm se me atë që ai e ka lidhësuar. Pra, besimi në Muhammedin alayhi salatu wassalam nënkupton që ne të zbatojmë urdhrat cilat ai na ka dhënë. Nënkupton që ne të vërtetojmë se janë të sakta pa asnjë pikë dyshimi fjalët që ai na ka thënë neve, lajmet, rrëfimet që ai na ka sjell. Ti largohemi asaj që ai ka ndaluar dhe fen, jetën shpirtërore, adhurimin ta kryejmë sipas asaj që ai na ka mësuar. Pra, në një farë forme, besimin Muhammedin alayhi salatu wassalam nënkupton atë aspektin praktik të fesë, nënkupton formën, mënyrën e duhur se si ne fjalët e Allahut xhallahu ala, këshillat, urtësit, porosit duhet t'i zbatojmë, se si ne duhet t'i praktikojmë ato gjëra. Besimi në Muhammedin alayhi salatu wassalam është i rëndësishëm për faktin se si pjesë, pra po flasim gjithnjë për deklaratën islame, për dëshminë islame, nuk e pranon, ose thënë më thjesht, si nëse si pjesë nuk pranohet, atëherë kjo nënkupton se i tërë besimi është i papranuar. Pra, besimin Allahun xhallahu ala nuk mund të vlej nëse nuk besohet edhe Muhamedi alayhi salatu wassalam. Ose kundërta, nëse besohet Muhamedi alayhi salatu wassalam dhe nuk besohet Allahu, atëherë besimi nuk është i pranuar. Këto dy gjëra janë të lidhura ndërmjet vete dhe asesi nuk bën njëra pa tjetrën. Allahu xhalla wala në Kur'anin famullar ka thënë: "Qul ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul." Thuaj, adhurojeni, respektojeni Allahun dhe respektojeni të dërguarin e tij. Pra, respekti për Allahun xhallahu ala dhe respekti për dërguarin e tij kanë ardhur në një vijë paralele.
kanë ardhë paralel njëra me tjetërën, që nënkupton se nëse lëshohet penë njërën, nëse nuk pranohet njëra, po pranohet tjetëra, atëherë krijohet një çekuilibrim. Prishet balansi besimit dhe kësaj besimi humbet fare. Këtë gjë na ka mësuar edhe Muhamedi alayhi salatu wassalam, dhe ai kur flet për njërën nga këto dy pjesë të kësaj dëshmie islame, atëherë njërën e sjell edhe si përfaqësuese të tjetrës, edhe si prezantuese të tjetrës. Pra, nëse themi vetëm la ilaha illallah, detyrimisht nënkupton edhe Muhammedur Rasulullah. Ose nëse themi Muhammedur Rasulullah, detyrimisht nënkupton edhe la ilaha illallah. Thot Muhammedi alayhi salatu wassalam, men e ta'ani faqad ata'a Allah. Ai cili më ka respektuar mua, ai ka respektuar edhe Allahun. Pra, respektimi Muhammedit alayhi salatu wassalam nënkupton edhe respektim të Allahut xhallahu ala. Wa man asani faqad asa Allah. Dhe ai që më ka kundërshtuar mua, ai e ka kundërshtuar edhe Allahun xhallahu ala. Kjo për arsye se siç e dini, Muhammed është njeri si të gjithë ne. Por ai është përzgjedhur nga njerëzit për të qenë i dërguar i Allahut xhallahu ala. Ai kupton fjalën e Allahut. Ai kupton mesazhin e Allahut. Ai kupton porosin, këshillën e Allahut xhallahu ala. Dhe kësaj mohimi këshillës, mohimi porosis, mohimi fjalës, mohimi mesajit Allahu Gjelle Valem, në nënkupton edhe mohim të vetë Allahu Gjelle Valem. Për këta arsye, pretendimi, qoftë edhe i dashuris, ndaj Allahu Gjelle Valem, pak të element, është pretendimi rajshëm. Pra, pretendimi besimit, me gjitha elementet e ti, nëse mungon kjo pjesë, nënkupton humbje, nënkupton devijim, nënkupton pretendim të rrejshëm. Allahu ka thënë, kul in kuntum të hibbun Allahe fët të beune. O Muhammed, thua ju njerëzve, në qovë se ju e dëni Allahum gjellë u ala, në qovë se ju pretendoni se e dëni Allahum, nëse keni thënë se e doni Allahun, atëherë dëshmi e vërtetimit të kësaj dashurie është që të më pasoni mua. Pra, është ndërlidh drejt për drejt besimi me Allahun, dashuria për Allahun me përfillin e fjalëve të Muhamedit (s.a.w.), me pasimin e Muhamedit (s.a.w.), me zbatimin e porosive dhe të këshillave të Muhamedit (s.a.w.). Ky ajet për ndryshe njëhet edhe se ajeti që ka vënë në sfidë dashurinë e pretenduar, dashurinë e shfaqur të një grupi të besimtarëve. Nëse doni Allah, atëherë për ta vërtetuar dashurinë, patjetër se duhet që ta pasoni Muhammedin alayhi salatu wassalam. Vetëm kësaj yuhibbukumullah, Allahu do t'ju doj juve. Pra, ju nuk do të mund të tërheqni dashurinë e Allahut, nuk do të mund të fitoni atë, nuk do të mund të fitoni simpatinë e Allahut xhallahu ala, nuk do të mund të fitoni faljen, nuk do të mund të fitoni shpëtimin, nëse nuk e keni pasuar Muhammedin alayhi salatu wassalam. Pra, njëra pjesë e deklaratës, pa besimin e tjetrës, nuk nënkupton besimin korrekt. Sisaj, ne me lejnë Allahu Gjelle Vala, sot do të mundohemi që besimin në dërguarin Allahu, besimin Muhammedin alayhi salatu wassalam, ose këtë pjesë të dytë të deklaratës islame, ta trajtojmë nga katër pika. E para, të flasim për pozitën e Muhammedit alayhi salatu wassalam, e dyta të flasim për misionin e tij, e treta të flasim për respektin e tij, dhe e katërta për kujtojmë rreziqet që mund të ketë kundërshtimi eventual i Muhammedit alayhi salatu wasalam, gjithsesi të fjalëve, i thënieve, i traditës së tij alayhi salatu wasalam. Do të fillojmë
me përshkrimin e disa pikave kryesore që kanë të bëjnë me Muhammedin alayhi salatu wassalam, për të parë se çrëndësitë të madhe, çfarë vendi të madh, çfarë pozitë të rëndësishme ka ai në fenë Allahut xhalla wala. Allahu e ka zgjedh Muhammedin alayhi salatu wassalam. E ka përzgjedh jo vetëm nga njerëzit në kuptimin e asaj që e ka bërë profet, por edhe nga vetë profetët. Ai është i fundit, por është më i rëndësishëm prej tyre. Ai është i pari i profetëve. Allahu xhallahu ala në tekste kuranore, në citate kuranore, kur flet për profetët, të parin e përmend Muhammedin alayhi salatu wassalam. Nëse në të njëjtin ajet janë përmendur profet, atëra Allahu xhallahu ala ka filluar me Muhammedin alayhi salatu wassalam. Ja një prej këtyre ajeteve, thot Allahu: Inna awhayna ilayk kama awhayna ila Nuhin wan nabiyyin min ba'dih. O Muhammed, ne të kemi shpallur ty ashtu siç e kemi shpallur Nuhut dhe profetëve që kanë ardhur pas tij. Pra Muhammed alayhi salatu wassalam u përmend i pari. Allahu i drejtuar: O Muhammed, ne ty ta kemi shpallur këtë, që ja kemi shpallur edhe Nuhut dhe pejgamberëve që kanë qenë pas tij. Dhe kjo sigurisht se flet për rëndësinë që ka ky profet. Flet për peshën e madhe të tij, flet për privilegjin, për prestigjin që ka ky profet. Flet për rëndësinë e madhe të tij në dinin e Allahut xhallahu ala. Ky profet është vula e profetëve. Është ai që ka mbyll kapitullin e dërguarve. Është ai pas të cilit ma nuk ka profet. Allahu ka thënë Kur'anin famlart: Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammedi nuk është babai asnjërit prej burrave tuaj. Walakin a rasul Allah wa khatam an-nabiyin. Muhammedi është i dërguari i Allahut dhe khatem e nëbijin, është vull e dërguarve, vull e profetve, me të është përmbyll feja. Pas Muhammedit alayhi salatu wassalam, më nuk ka asë një liber që do të zbret nga qiellë. Allah nuk do të dërgoj asë një profet, që nënkupton se me këtë me cilin, ose të më mirë, që nënkupton se këtë me cilin është përmbyll feja, është përmbyllë mesajë hynor për token, më nuk mund ketë njeri më të mirë sësa kë, nuk mund ketë person më të rëndësishëm sësa kë, kë është person besimin e cilin se i rab, se i dërguar e Allahut, është obligim. Besimi Muhammedin alayhi salatu wassalam, se profet i fundit, si përmbyllje, në një thënje të ti, ka ardhë edhe në shembulin e një godine, e cila është ndërtuar në tërsi, me përjashtim të një pjese në cilën ka mbet një tule pa u vënë në një qoshe të shtëpis. Dhe si qëtëtë Muhammed alayhi salatu wassalam, fejaalen nas yatufune bih wa ya'jabuna leh, o e kulune hella vudiat i lebina, thët njerëzit e vizituan atë shtëpi dhe ju pëlqeu shumë, po kur pan atë boshlëk të mbetur në një qoshet murit thënë, ah, si kur t'ishte vën, edhe një tull që të mbyllaj ajo pjesë e murit dhe shtëpia të kompletoaj, fe ene lebina, thët Muhammed Aresat Vësram, o ene khatemun në bijin, unë jam tulla, unë jam ajo që e kam byll këtë shtëpi dhe unë jam vula e të dërguar. Pra, me Muhammedin alayhi salatu wassalam është përmbyll dërgimi i profetëve. Kontaktet ndërmjet qiellit dhe tokës në kuptimin e dërgimit të profetëve kanë marrë fund. Xhibrili alayhi salam më
nuk do t'i zbret asë një njerio me liber prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe sigurisht se kjo ka rëndësin e vetë. Muhamedi alayhi salatu wassalam është profeti, është burri cili duhet t'i japim rëndësi edhe mbi veten tonë. Allahu ka thënë Kur'anin famlart, an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Profeti ka të drejtë tek besimtarët, më shumë se sa vetët e tyre, ndërsa gratë e ti janë nënat e tyre. Pra, ka një pozitë, ka një vend të çmueshëm, cilin Muhamedi alayhi salatu wassalam e ka fituar si dërguar i Allahut. Gratë e ti janë nënat tona. Askush prej besimtarëve nuk ka të drejtë që të martohet me to. Kjo ishte sa i përket pozitës së këtij profeti të Allahut xhelle uala. Në vazhdim do të flasim për disa prej karakteristikave të misionit të tij. Për të kuptuar se kjo dëshmi është madhështore, është e rëndësishme, është qenësore, nga se ajo në një farë forme paraqet vetë madhështinë e fesë. Muhamedi alayhi salatu wassalam është i dërguar i Allahut dhe misioni i tij është feja Allahut xhallahu ala. Andaj besimin Muhamedit në kupton besim në Allahun xhallahu ala. Misioni apo feja me të cilën u dërgua Muhamedi alayhi salatu wassalam ka karakteristikat shumëta, cilat asnjë mision nuk ka mundur t'i garantoj. Ajo është një fe e përgjithshme dhe e përhershme. Është një fe e cila trajton jetën e njeriu nga çdo këndvështrim. Është një jetë e cila i sjell, është një fe e cila i sjell njeriu zgjidhje për çdo problem në jetën e tij. Është një fenë të cilën njeriu mund ta gjej tëra të çë nevojitë të Allahut në Kur'an famlart, ma farratna fil kitabi min shay. Ne nuk kemi lënë asgjë mango në librin ton. Pra çdo gjë që i duhet njeriu, çdo gjë për të cilën ka nevojë, ai mund ta gjej atë në librin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Feja me të cilën është dërguar Muhamedi alayhi salatu wassalam është një feje e cila nuk ka rol selektiv. Ajo i përfshin të gjithë. E përfshin dhe është dërguar për të bardhën dhe për të zijun. Është dërguar për njerëzit pa dallim pozite. Allahu ka thënë kul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ileikum jami'an. Thuaj o ju njerëz, unë jam i dërguar i Zotit tek të gjithë ju. Pra, Muhamedi sallallahu ta'ala aleyhi wasallam është dërguar se profet, është dërguar se rasul i dërguar për gjithë njerëzimin. Dhe kjo është shumë rëndësishme, nga se kjo nën kupton që Muhamedi sallallahu ta'ala aleyhi wasallam është profeti i të gjithëve. Nuk është profet i Arabëve, nuk është profet i Izraelitëve, nuk është profet i perëndimorëve apo lindorëve, por i të gjithëve. Si qëndron në një hadith, Muhamedi alayhi salatu wassalam duke përshkruar 5 karakteristika me të cilat dallon prej profetëve të mëparshëm, thot: "Wa bu'ithtu ila an-nasi 'ammatan." Dhe Zoti mua më ka dërguar tek të gjithë njerëzit. Pra, është i dërguar tek të gjithë njerëzit. Feja e Muhamedit alayhi salatu wassalam, ose misioni i tij, kanë dhënë një rëndësi tjetër. Muhamedi
alayhi salatu wassalam, është kumtues i librit, i fest cilën Allahu Gjellu Ala e mori për si për të ruajtur atë, që nënkupton se originaliteti i vetëm i një shpalje hynore kanë gjel vetëm në Kur'anin famlar. Thëtë Allahu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne kemi shpall Kur'anin dhe ne jemi ata që e kemi marë për si për ruajtjen e ti. Pra, dërgimi i Muhammedit alayhi salatu wassalam është bërë me fenë e cila ka këto elemente, ka gjithëpërfshirjen, ka gjithëpërfshirjen në kuptimin e problemeve jetësore, gjithëpërfshirjen në kuptimin e shtrirjes, përfshin të gjithë njerëzit, ka krahas këtyre edhe dy elemente tjera shumë të rëndësishme. Ka edhe përsosmërinë. Pra, nuk është vetëm një fe që ka mbuluar gjitha çështit që ka të bëjnë me njeriu në kuptimin e aspektit teorik, por se teoria e kësaj feje është më e përsosur e mundshme. Allahu ka thënë, el jeume e këmeltu lekum dinekum, wa atmemtu alejkum ni'meti, unë sot wa kam plëtsuar juve fejnë tuaj, dhe e kam përsosur dhuntin time ndaj jush. Pra, është një fej e përsosur, një fej e cila jo vetëm që zidh problemet, por se zidh në format më të mirë të mundshme. Dhe siç përmendëm edhe më parë tek karakteristikat e Muhamedit alayhisalatu wassalam, edhe në këtë rast misionin e tij, ajo që ka karakterizon është se misioni ka përmbyll gjitha misionet e profetëve të mëparshëm. Ne me lejnë Allahu xhallahu ala pas një pauze të shkurtër do të flasim edhe për respektin ndaj Muhamedit alayhisalatu wassalam, si dhe për pasojat e kundërshtimit të tij eventual. Ja ku kthyem sërish të ndëruar vëllezër dhe motra, për të vazhduar me disa pika të mbetura për kitazi me ato që thamë se shtjellojnë dhe shoshojnë në të njëjtën kohë domethënjet e besimit në pjesën e dytë të dëshmisë apo deklaratës islame se Muhamedi është robi dhe i dërguar i Allahut xhallahu ala. Përmendëm disa nga karakteristikat e Muhamedit alayhi salatu wassalam dhe të misionit të tij, ndërsa në vijim me lejen Allahut xhallahu ala do të flasim edhe për rëndësinë e respektit Muhamedit alayhi salatu wassalam dhe pasojat eventuale të kundërshtimit, pasojat të kundërshtimit të tij eventual. Kur jemi tek respekti për Muhamedin alayhi salatu wassalam, duhet të kuptojmë se respekti i tij duhet të jetë në nivel. Për faktin se respekti i tij është si thuash një lloj rruge nëpërmjet të cilës arrihet tek knejësia e Allahut xhallahu ala. Arrihet tek mëshira e Allahut xhallahu ala. Allahu ka thënë wa atiu ar-rasul Allahu ka thënë wa atiu Allaha war-rasul la'allakum turhamun. Dhe respektojeni Allahun dhe të dërguarin la'allakum turhamun, që ju të mëshirohni. Pra, për të arritur mëshirën, e cila është shumë rëndësishme për besimtarin, për arsye se ajo falë mëkatet, ajo të siguron kënaqësinë Allahut xhallahu ala, ajo të siguron xhenetin, duhet pasuar Muhammedin alayhi salatu wassalam. Pra, jo vetëm që është paralel me respektin për Allahun xhallahu ala, jo vetëm që kërkohet njësoj si që kërkohet respekti për Allahun, por se si çështje është në një formë, një rrugë e cila mundëson që besimtari të arrijë edhe mëshirën Allahut xhallahu ala, të arrijë gjën e cila i duhet më së shumti atij në jetë.
respekti për Muhammedin alayhi salatu wassalam, që nën kupton sipas asaj që shpjeguam në fillim të ligjëratës, zbatimin e urdhrave të tij dhe largimin nga ndalesat e tij, nga ndalesat që ai ka përshkruar, është po kështu një rrugë drejt forcës, një rrugë drejt mëkëmbjes, është një rrugë e cila në shpije tek fitorja, është një mënyrë më e mirë për të arritur deri tek këto qëllime, tek këto synime madhështore. Allahu ka thënë Kur'anin famlar, wa ati'u Allaha wa rasula wa la tanaza'u fatafshalu. Që të mos dështoni, që të mos humbni, atër ju duhet ta respektoni Allahun xhallahu ala dhe të dërguarin e tij. Ndryshe, nëse jo shfaqni kundërthënie ndërmjet vete, mos pajtime, cilat nuk mbarojnë në kuadrët normales, por eskalojnë, atëher fetef shëru, do të dështoni. Nëse ju nuk ndjekni këshillat e Allahut dhe të dërguarit ti, nëse nuk përfillni fjalët, porosit, nëse nuk ju largoheni ndalesave që ata i kanë përshkruar, atëher juve asgjë nuk mund t'ju largoj nga humbje, nga devijimi, nga më e keqja, për arsye se nuk ka fjalë sikur fjalë Allahu xhallahu ala. Nuk ka porosi sikur porosia e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Dhe largimi prej tyre nën kupton edhe largim prej rrugës së vërtet. Ne edhe më parë thamë se si dëshmi është e rëndësishme për faktin se respekti për Muhammedin alayhi salatu wassalam nën kupton në respekt për vetë Allahun xhallahu ala. Ka thënë Muhammedi sallallahu alayhi wasallam, men ata'ani ata'Allah. Ai që më respekton mua, ai ka respektuar Allahun xhallahu ala. Wa man asani faqad asallah. Dhe ai që më kundërshton mua, ai ka kundërshtuar Allahun xhallahu ala. Pra me këtë Muhammed alayhi salatu wassalam po na tregon se respekti për Muhammedin alayhi salatu wassalam është respekt që nën kupton respekt për vetë Allahun xhallahu ala. Pra nuk mund të thuash se unë e dua Allahun dhe nuk e respekton Muhammedin alayhi salatu wassalam. Që ta realizosh dashurinë e Allahut do e mos duhet që ta pasosh Muhammedin alayhi salatu wassalam. Ndryshe, mos pasimi Muhammedit alayhi salatu wassalam sjell dëme të mëdha, nën kupton kundërshtim të Allahut xhallahu ala. Dhe ne me lejen e Allahut do të përmendim disa nga pasojat, disa nga ato gjërat që janë si të thuash dëme, janë pasoja të kundërshtimit të porosive të Muhamedit alayhi salatu wassalam. Sigurisht në radhën e parë kemi të bëjmë me një deshifrim, falni. Në radhën e parë kemi të bëjmë me një çekuilibrim të jetës. Kemi të bëjmë me një prishje të balancës të jetës, për arsye se asnjë këshill nuk mund të krahasohet me këshillën e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Dhe tentativat për të sjellë ndonjë model, ndonjë sistem paralel me sistemin Allahut xhallahu ala, me fenë Allahut, me fenë Muhamedit alayhi salatu wassalam, nën kupton prishje të rendit, nën kupton një çrregullim i cili ka pasojat e veta. Ka thënë Allahu në Kur'anin famlar, falyahdharil ladhina yukhalifuna an amri, ata të cilët i kundërshtojnë Muhamedit alayhi salatu wassalam, let ken kujdes an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Let ken kujdes ata njerëz që të mos i godet ndonjë sprov apo
ndonjë dënim i madh prej Allahut xhallahu ala. Ata që shojnë rrugën e Allahut, ata që shojnë rrugën e Muhamedit alayhi salatu wassalam, fundin e kanë tragjik, pashmangshëm. Fundi i tyre është gjithsesi fund i keq. Është fund prej cilit merret mësim. Allahu xhallahu ala do t'i sprovoj ata. Allahu xhallahu ala do t'i ndëshkoj ata. Allahu xhallahu ala nuk do t'u mundsoj asnjëherë që të jenë të lumtur. Për arsye se lumturia është vetëm në fenë e tij, në zbatimin e fjalëve të tij, në zbatimin e porosive të dërguarit të tij. Si çështje, si problem ka pasoja të tjera, pasoja të cilat nënkuptojnë se njerëzit të cilët i ikin udhëzimeve profetike janë njerëz që edhe nëse këtë e bëjnë në emër të adhurimit, nuk kanë bërë adhurim. Pra, s'po flasim për ata që refuzojnë nga mëria, nga smira, nga inati, për edhe nëse njerëzit nga bindje që mendojnë se janë fetare, i shmangen udhëzimit Muhamedit alayhi salatu wassalam. Atëherë këta njerëz nuk do të shpërblejnë për veprimet e tyre. Nëse një njeri del dhe dëshiron që të bëj adhurim, jo si që ka bërë Muhamedi alayhi salatu wassalam, atëherë adhurimi i tij nuk pranohet. E dini fare mirë hadithin e tre vetave, tre personave, cilët kanë ardhur tek shtëpia e Muhamedit alayhi salatu wassalam dhe kanë pyetur për adhurimin e tij. Kanë vendosur që meqense nuk janë profet dhe nuk e kanë shpëtimin e siguruar, kanë vendosur të bëjnë vepra të cilat sipas tyre do t'u sigurojnë xhenetin, shpëtimin. Njëri prej tyre tha se do të falej tër natën, kur nuk do të flente. I dyti tha se do të agjeronte vazhdimisht, kur nuk do të hante. Ndërsa i treti tha se unë do të largohem nga gruaja ime. Më nuk dua të dëfrehem me gjërat që janë normale, por se dua që të dëfrehem vetëm me fe. I u largua jetës normale. Kur erdhi Muhamedi alayhi salatu wassalam dhe u njoftua për gjendjen e tyre, tha, a ju keni thënë kësisoj? Thanë po. Tha Muhamedi alayhi salatu wassalam, tha, wallahi, unë jam njeriu më i mirë në mesin tuaj. Por unë falem dhe pushoj, unë flej gjatë natës. Unë jam më i miri prej jush, por agjeroj me gjithë të edhe ha, ka ditë caktuara në cilat unë nuk agjeroj. Dhe unë jam i martuar, feja nuk më detyron që t'ju largohem grave. Tha Muhamedi alayhi salatu wassalam një fjalë e cila është kriter, është parim në fe. Tha, faman araghiba an sunneti felejse minni. Dëgjoni, ai që largohet nga tradita ime, nuk vepron si që kam vepruar unë, felejse minni, nuk është prej me. Adhurimi ytë, mundi ytë, kanë shkuar hoqë, kanë shkuar së kote, për arsye se nuk jam bërë në një vi me sunetin e Rasulullahit alayhi salatu wassalam. Nuk jam bërë sipas traditës së Muhamedit alayhi salatu wassalam. Pra, largimi nga tradita e Muhamedit alayhi salatu wassalam, mos respektimi i tij nënkupton edhe këtë humbjen e shpërblimit për vepra. Por çështja nuk mbaron me kaq. Njerëzit të cilët zgjedhin kundërshtimin e Muhamedit alayhi salatu wassalam janë njerëz që me vetë dëshirë, me vullnet plot tyre, janë njerëz që vetë kanë zgjedh humbje, janë njerëz që ja kanë vullosur vetës së tyre fatin, janë njerëz të cilët kanë refuzuar të hynë në xhennet.
Po e përsëris prap. Njerëzit cilët nuk e respektojnë Muhammedin alayhi salatu wassalam. Janë njerëz që kanë nënshkruar për fatin e tyre që të mos jenë nga banorët e xhenetit. Thot Muhammedi alayhi salatu wassalam: "Kullu ummati sayadkhuluna al-janna." Krejt ummeti im do të hyjnë në xhenet, illa men aba. Me përjashtim të atyre që refuzojnë. A ka njeri që refuzon hyrjen në xhenet? Ka. Thot Muhammedi alayhi salatu wassalam: "Men ata'ani dakhala al-janna." Kush më respekton mua, ka hyrë në xhenet. Wa man asani faqad aba. Nëse ai që më ka kundërshtuar mua, është ai që ka refuzuar të hyjë në xhenet. Pra, hyrja në xhenet dhe mos hyrja në xhenet janë të lidhura ngushtë me respektimin apo kundërshtimin e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Vllai i nderuar, motër e nderuar, të gjithë ju të respektatorë, nëse xheneti është ëndra juaj, nëse mendja juaj, fokusi juaj është tek xheneti, nëse dëshironi që të hyni në xhenet, respektojeni Muhammedin alayhi salatu wassalam. Respektojeni nga se kjo është rruga më e mirë për të shkuar në xhenet. Derisa kundërshtimi i ti është rruga më rrezikshme, është gjëja më rrezikshme e cila të largon prej rrugës së xhenetit. Elus Allahun xhallahu ala që Allahu të na bëj prej atyre të cilët e pasojnë Muhammedin alayhi salatu wassalam me sinqeritet. Dhe Allahu i shpërblen jo vetëm duke i futur në xhenet, por edhe duke qenë atje në fqinjësi të ti. Në ligjëratën ardhshme, me lejen Allahu xhallahu ala, do të flasim për shtyllën e dytë të besimit. Shtyllën e dytë të Islamit. Do të flasim për namazin. Deri atëherë, ju lëm për kujdesit e Allahut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.